Në Durrës kanë nisur përgatitjet e para për teljen e sezonit turistik. Kreu I shoqatës së hotelerisë turizmit, Eduard Xhepa, duke cilësuar situatën as pak të mirë, shpreh se këtë vit numri më I madh I turistëve do të jetë vendas. Siç dihet, situata nuk është fare e mirë, aq më shumë që Durrësi ka një histori shumë të gjatë se kaloi tërmetin, pastaj edhe pandeminë, por gjithsesi duhet jemi realistë edhe të flasim se çfarë mund bëjmë në këto momente që jemi. Ajo që ne po bëjmë si shoqata turizmi është që po përgatitemi gjithë operatorët turistik për të fokusuar në atë që mund bëjmë në këtë lloj situate. Në këtë situatë e para është marrja e masave të forta dhe protokolleve nga ana jon për të ruajtur shëndetin rradh par edhe të klientëve dhe të stafit ton. Shëndeti është I pari, pastaj gjërat e tjera janë ato që ne duhet të realizojmë. Mendojmë që turizmi në këtë sezon është një turizëm që do jetë kryesisht me turistë vendas dhe të rajonit. Është një turizëm që do jetë spontan, nuk ka prenotime, sepse absolutisht nuk është e mundur për arsyet që kufit janë të mbyllur, protokollet e kalimit nga një vend në vend tjetër janë shumë të vështira. Kështu që them që ky sezon është një sezon që do jetë kryesisht për të mbajtur turizmin në këmbë. Ky sezon turistik do të ketë përparësi lidhjen me natyrën, ku ambientet e jashme do të zonë më tepër hapësirë, shpjegon zoti Xhepa. Po përgatitemi që kryesisht I japim një karakter natyror turizmit, duke bërë ambientet përshtatshme për turistët, të gjitha ambientet e jashme, të gjitha ambientet që zhvillojnë agroturizmin, turizmin aventurës dhe gjithë të gjërat që kanë lidhje me natyrën. Kjo është edhe si risi e jona për të dhënë një siguri edhe turistëve lidhur me përhapjen e virusit. Nëse I referohemi viteve paraardhëse në këtë periudhë, 50% e hoteleve në Durrës kanë qenë të prenotuara, por në dy vitet e fundit kjo nuk ka ndodhur, pasi diskutohet vetëm mbajtja në këmbë e aktivitetit tregtar. Në këtë periudhë të gjithë hotelet e Durrësit minimalisht deri në 50% I ka pasur të prenotuara të gjithë kapacitetet e veta. Por, si më thënë, siç dihet, shifrat janë dhe statistikat janë me një rënje në 2020 me një rënje rreth 60% në krahasim me vitin 2019. Kështu që edhe në nivel global rënja siç dihet, domethënë referohet në 74%. Kështu që në këto shifra diskutohet vetëm për të mbajtur aktivitetin dhe jo më për të zhvilluar turizmin në parametrat dhe në ato aspekte që ne kemi në strategjitë tona. Minimalisht për të mbijetuar, për të mbajtë gjithë punonjësit në punë dhe gjithë ata prodhues vendas që kanë lidhje me industrinë e turizmit. Se siç dihet, turizmi është një sektor që ka lidhje me të gjithë prodhimin vendas. Interesi agjencive turistike gjatë dy viteve të fundit ka pasur rënje të ndjeshme, duke bërë që sektori I turizmit të mos ketë mundësi të rimëkëmbet. Për të gjitha vështirësitë, kreu I shoqatës së hotelerisë turizmit e sheh të domosdoshme miratimin e një pakete mbështetëse nga qeveria. Mendoj që qeveria duhet shikojë një paketë mbështetëse për sektorin e turizmit, sepse është një sektor ku punësimin e kanë një numër shumë të konsiderueshëm. Ekonomia e Shqipërisë varet shumë nga turizmi dhe prodhimi I brendshëm bruto dhe eksportet në përmjet industrisë të turizmit janë shumë të rëndësishme. Kështu që mendoj që duhet parë me shumë seriositet që kjo industri që ndodhet në vështirësi, mos ketë edhe cakun e fundit të falimentimit.